prindër, mësue se I gjithë stafi I gjimnazit Cambridge në Pej, e jo vetëm umblodhën pranë oborit të shkollës më të rinë në Prishtinë. Kretë kjo për të festuar nisjen në një kapitulli të ri për ta. Një rrugëtim me mjaftë sfida e kaluan duke arritur suksesin e dëshiruar. Një shkollë moderne me të gjitha kushtet e nevojshme si kabinete laboratorike, biblioteka, por jo vetëm. Për ciklin fillor, ata kishin krijuar një ambient të këndshëm duke ju përshtatur botës së tyre. Misionin e qëllimet I kanë të qarta, e kryetari I bordit të shkollës, Besim Beçaj, tregoi se nëpërmjet punës dhe vullnetit e ambicies, arrihet deri tek një rezultat I suksesshëm. Ka filluar me një shkollë të gjuhëve huja, pastaj është ndryruar në shkollë të mesme të ulët të lartë dhe në ndërkohë është zhvilluar edhe në shkollë fillore, parafillore dhe deri në klasën e 12. Normalisht synimi ynë është që ne t'i ofrojmë nxënësve dhe gjeneratave të reja një ambient I cili I plotëson të gjitha kushtet le të themi maksimale në kuptim të pajisjeve, por edhe në kuptim të programeve të cilat do t'i përgatisin fëmijët për të ardhmen e tyre. Kësaj shkolle, teknologjia I është kthyer në një mjet pune, pasi që të gjitha klasat pajisen me një televizion të mençur, nga ku nxënësit do të marrin shpjegim prej mësimdhënësve të tyre. Bardha Meti është drejtori I shkollës Gjimnazi Cambridge. Për radio televizionin Dugagjini, tregoi mbi qëllimet që kjo shkollë ka vënë dhe për të cilat do të punojnë në çdo moment. Qëllimet tona janë që nxënësit tonë të jenë të përgatitur, në radhë të parë të jenë fëmijë të edukuar dhe qytetarë të ndershëm me përgjegjësi sociale ndaj familjes, komunitetit dhe rrethit, gjithashtu që të shfrytëzojnë gjitha kapacitetet dhe potencialet e tyre për të absorbuar kurrikulën ashtu siç parashihet për mosha të caktuara. Qëllimi jonë është që përveç asaj bazike të ofrojmë edhe diçka tjetër, të ofrojmë kurrikulën e Cambridge Press, si para përgatitje për certifikim nga Cambridge Education. Përveç pjesës teorike, nxënësit e kësaj shkolle do të kenë mundësi të mësojnë edhe pjesën praktike falë mjeteve të nevojshme për zhvillimin e njësive mësimore. Një ndër lëndët që nxënësit do të mund të ndjekin është edhe drama class ose klasa e dramës nga aktoria e njohur Teuta Krasniqi. Ajo tregon se është e gatshme të I mësoje për krah nxënësit e interesuar për këtë fushë. Jam shumë e lumtur që sot është dita e hapjes, sepse e kemi prit që një kohë. Edhe fillimisht para se me fol personalisht për veti, po du me cek që të e pas parasysh njerëzit cilë që ndrojnë prapa gjimnazit Cambridge dhe stafi cili kome qenë për gjithë dit me nxënës, unë kam besim të plot në suksesin e kësaj shkolle, sepse deri më tash edhe ka dëshmu vetën gjimnazit Cambridge duke që ndru për 25 vite top shkollë në Pej, e tash jemi shumë të lumtën që ma në fund ka ardhe dhe në Prishtinë dhe po shpresoj që kome pas suksesin cili veç pritet prej gjimnazit Cambridge. Ndërsa sa I përket angazhimit tim, kjo është edhe një diçka shumë e bukur për mu, sepse unë tashmë që më shumë se 6 vite punoj me fëmi në kurset e aktrimit, mirë po në gjimnazin Cambridge dhe t'je me angazhu me part-time si drama teacher. Shkolla mori një pamje tjetër, të gjithë të pranishmit eksploronin se cilin cep të saj, për uruan e nderuan stafin e këti institucioni për gatishmërin dhe punën e palotshme. Gjimnazi Cambridge në Pej festoj 25 vjetorin e saj, por edhe themelimin e njësis më të re në Prishtinë. Me të vetmin motiv që të kryojnë një të ardhme sa më të ndritur për gjeneratat në vijim.